Prej ditësh intubuar në spitalin infektiv, humbi jetën në moshë të re mësuesi. Si pasojë COVID-19, një mësues nga Pogradeci ka humbur jetën. Burimet thonë se 47 vjeçari ishte prej ditësh intubuar në spitalin infektiv në Tiranë ku ka ndruar jetë. Nuk dihet nëse mësuesi vuante nga sëmundje të tjera shoqëruese, ndërsa pritet që rasti i tij të jetë pjesë e të dhënave të sotme të Ministrisë së Shëndetësisë. Që prej nisjes së pandemisë në vendin tonë kanë humbur jetën 327 persona, ndërkohë që vetëm në 24 orë që lan pas janë shëruar 97 qytetarë, duke çuar numrin në 6443. Në spitalin infektiv Shefqet Ndroqi po trajtohen 188 pacientë, 21 në terapi intensive, nga të cilët 7 pacientë janë të intubuar.